Krip dhe vaj u liri janë gjithë shka që ju duhet për të mosë ndirë dhimbje për 5 vjetë. Vaj u lirit i kombinuar me krip është një kur natural e përdoru mira vjetë më parë për të trajtuar së të ndryshme. Gjithë shka ju duhet për të apregatitur këtë kur janë 20 lukë gjelle vaj u liri dhe 10 lukë gjelle krip por duhet të jeni të vëmendshëm të zgjidhni një krip të mirë dhe natyrale. Përgatitja. Vendosni përbërësit në një shishe qelqi dhe lëreni të qëndrojnë në një vend të errët dhe të thatë për 5 deri në 7 ditë. Aplikimi. Kjo kur përdoret për të trajtuar fuajse të gjitha llojet e dhimbjeve në formën e masazhit. Aplikojeni përbërjen çdo darkë në zonat që u dhëmbi dhe masazhoni aty për 20 minuta. Trajtimi duhet të zgjasë të paktën 10 ditë. Vajulliri së bashku me kripën rin rigjenerojnë indet dhe nxisin qarkullimin e gjakut duke bërë kështu një përmirësim të dukshëm tek indet e muskujve dhe ndalojnë dhimbjet gjithashtu. Kjo përzierje mund të përdoret edhe për dhimbjet e kokës, gjymtyrve, kyçeve, dhimbjeve që vijnë nga artriti ose oporoza ose reumatizma e të tjerë. Nuk kanë asnjë efekt ansor dhe rezultatet do, do të jenë të mahnitshme. Brenda 10 ditëve ilaçi do të stimuloj qarkullimin dhe rigjenerimin e muskujve në kërce dhe në indet e kockave. Ju do të vini rendë ndryshime të mëdha brenda 10 ditësh. Pas aplikimit të këtij trajtimi dhimbja juaj e kokës do të kalojë. Gjaku juaj do të qarkullojë në mënyrën e duhur dhe do të ndiheni më mirë. Trupi do të lirohet nga toksinat dhe metabolizmi juaj do të arrijë pikun më të lartë. Pas masazhit mund të merren pak mend, por përpjekja ia vlen. Do të merrni rezultate të mahnitshme dhe pas një efekt anësor.